Senatorët amerikan kërkojnë hetime për rastin në Banjs, Kosova kërkon që Serbia të mbahet përgjegjëse për agresionin. OVL UÇK deklaron se Hysni Gucati është liruar nga specialja, familja e mirë pret lajmin e gjykata ende nuk e konfirmon. Dështojnë mbledhjet e komisioneve parlamentare pasi nuk marrin pjesë deputetët e opozitës. Vin reagime nga opozita. Hapet tenderi për rrugën Prizren Tetov në vlerë 35 milion euro, kurse në Dragash nis asfaltimi asaj drejt Brodit. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajme të nderuar televizikues. Senatorët amerikan Shahin dhe Velk po qëndrojnë në Kosovë. Pas takimit me presidentin Osmani e kryeministrin Kurti, thanë se janë në Prishtinë për ta mbështetur Kosovën. Senatorët deklaruan se ngjarja e 24 shtatorit në Banjsk është shqetësuese. E krerët e shtetit kosovar i njoftuan ligjvënësit amerikan për atë që ka ndodhur dhe kërkuan garanci për sigurinë. Sipas tyre, kapitulli i dialogut duhet marrë parasysh përpjekjet e Serbisë për aneksim të Kosovës. Sulmi terrorist serb në Banjs të Zveçanit i mbështetur direkt nga shteti i Serbisë ishte temë kryesore diskutimin ndërmjet Osmanit dhe dy senatorëve amerikan në takimet e ndara që patën me presidentin Vjos Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Senatorët Gjin Shahin dhe Peter Welch u njoftuan nga presidentja Osmani për agresionin e 24 shtatorit nga Serbia, duke thënë se qëllimi ishte destabilizimi i gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor, prandaj ajo shtoi se Serbia duhet të mbahet përgjegjëse për këtë sulm. Regjimi i Vučićit jo vetëm që nuk distancohet dhe nuk arreston antarët e grupit terrorist të paramilitar, por ka vendosur që atyre t'i ofrojë mbështetje blanko dhe t'i glorifikojë ata. Prandaj gjëja më e rëndësishme në këtë moment, në mënyrë që të parandalohen akte të tilla agresioni në të ardhmen, që do ta destabilizonin tërë rajonin ton, është që Serbia të mbahet përgjegjëse për aktin e agresionit. Senatori amerikan Gjin Shahin tha se përgjegjësit për ngjarjen e 24 shtatori duhet të japin llogari, duke u shprehur e shqetësuar për atë që ka ndodhur në veri të Kosovës. E dim se është shumë shqetësuese kjo ngjarje për Kosovën. Kjo na tregon se për stabilitet dhe paqe afatgjate në Kosovë duhet vazhduar me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të gjendet një bashkëtesë afatgjate paqësore me Serbinë. Sulmi terrorist i 24 shtatorit ishte temë kryesore e bisedës së senatorëve amerikan dhe me kryeministrin Albin Kurti. Ky fundit tha se të përfshirë në këtë sulm ishin të gjitha institucionet e Serbisë që për qëllim kishin aneksimin e veriut të Republikës. Prandaj tha se dialogu nuk mund të vazhdojë thuajse nuk ka ndodhur asgjë. Dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk mund të vazhdojë thuajse s'ka ndodhur asgjë. Nuk mund të vazhdojmë punën dhe këtë status quo edhe më tutje. Kapitulli i dialogu duhet të marë parasysh edhe veprimet sulmuese e agresive të Serbisë dhe përpjekjet e saj për aneksimin e Kosovës. Ndërkohë, senatorja Shahin deklaroi se SBA-ja qëndron krah Kosovës. Mendojmë se është shumë e rëndësishme që përgjegjësit të japin llogari sipas sundimit të ligjit dhe Serbia të bashkëpunojë në hetimet e vazhdueshme. Është kohë e duhur dhe një përkujtim i mirë që stabiliteti afatgjat i këtij rajoni dhe Kosovës nënkupton një marrëveshje me Serbinë për të adresuar në mënyrë paqësore dallimet mes vendeve tuaja. Për këtë vizit u deklarua dhe ambasadori amerikan Jeffrey Hovenier, a i tha se i bashkohet solidaritetit të senatorëve dhe ngushëllimet për vdekjen e policit Afrim Bunjaku, duke shtuar se pajtohet me deklaratën e tyre se sulmi 24 shtatorit nënvizon nevojën urgjente për zbatim të plotë të marrëveshjes e ohrit nga Kosova dhe Serbia. Kjo është vizita e parë ndonjë përfaqësuesi të lartë të SBA-s në Kosovë pas agresionit të Serbisë në veri me 24 shtator. Emisari amerikan Gabriel Escobar edhe njëherë theksoi rëndësinë e marrëveshjes së ohrit dhe bëri thirrje për zbatimin e saj, si nga Kosova ashtu edhe nga Serbia. Këto komente ai bëri gjatë një takimi me përfaqësuesit e odës ekonomike amerikane në Kosovë, të cilët zhvilluan një vizitë në Departamentin e Shtetit të SBA-s. Escobar nënvizoi lidhjen e rrënjosur thellë ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe popullit të Kosovës.
Temës së dialogut Kosovë-Serbisi dhe zhvillimeve të fundit rreth hetimeve e deklarimeve mbi agresionin e Serbisë ndaj Kosovës në datë 24 të muajit shtator do t'i kthehemi sërish gjatë këtij edicioni lajmesh, por me informacionet tona shkojmë tani në Morinë të Skënderajt. Kjo pasi gjykata e apelit në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë raportohet se ka marrë vendim për lirim të parakohshëm të ish-kryetarit të organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës, Hysni Gucati. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të OVL të UÇK-s Faton Klinaku tha se lajmin e ka marrë nga avokatët e Gucatit, duke shtuar se për Nasim Haradinajn ende nuk është marrë asnjë vendim, por se janë pritje. E në familjen e Gucatit në Morinë Skënderajt janë të lumtur me këtë vendim, por thonë se do të ishin më të lumtur sikur të liroheshin të gjithë. E nga gjykata speciale në deklarim për RTK Live, thanë se nëse merret një vendim publik për këtë çështje, ai do të jetë i qasshëm në faqen e internetit të dhomave të specializuara. Edhe pse dhomat e specializuara në Hagë ende nuk e kanë konfirmuar publikisht, lajmi për lirimin e Hysni Gucatit, i dhënë nga ushtruesi i detyrës së kryetarit të OVL UÇK-s Faton Klinaku, ka gëzuar shumë familjen Gucati në Morinë të Skënderajt. Kjo shtëpi javën ardhshme do të jetë mbushur plot me vizitor. E ata do t'i pres vet Hysni Gucati, i cili tani më sipas OVL-s së UÇK-s është liruar nga burgu i gjykatës speciale. Edhe pse nuk janë të gatshëm të deklarohen para kamerës, familjarët e Gucatit tregojnë për RTK-n se e kanë mirëpritur këtë lajm. Megjithatë thonë se gëzimi për ta do të ishte i plot nëse nga Haga do të liroheshin të gjithë ish luftëtarët e UÇK-s. Për këtë lajm janë gëzuar edhe të afërmit e Gucatit. Normal, shumë mirë se është burgosur për shkak pa drejtësisht. Unë edhe në fillim kum treguar si ai pa kurzë është shumë burg. Edhe sa të kënë pretendojmë shumë të mirë, edhe pse jim konë si pozitiv që i kom e dollë shpejt. Besojmë që edhe ata tjerë dhe të lirojmë shumë shpejt, se Kosova i fretë të gjithë. Me gjithatë nga Schweningeni nuk kanë dhënë ende ndonjë konfirmim zyrtar, duke thënë se nëse do të ketë vendim publik për këtë çështje, ai do të bëhet publik në faqen e dhomave të specializuara. Sidoqoftë, kohën më të madhe të dënimit, tashmë Hysni Gucati e ka kaluar në dhomat e specializuara në Hagë. Ai bashkë me Nasim Haradinajn janë arrestuar në shtator të vitit 2020. Ish drejtuesit e kësaj organizate më 18 maj të vitit të kaluar u shpallën fajtor për pengim të administrimit të drejtësisë dhe u dënuan me nga 4 vjet e gjysmë më burgim. I rikthehemi temës mbi zhvillimet e fundit rreth agresionit serbis ndaj Kosovës më 24 shtator. Emisari gjerman Manuel Sarrazin në një intervistë për Deutsche Welle deklaroi se situata në veri deri diku është e rrezikshme, andaj kërkojnë masa shtensionimi nga pala serbe, por edhe nga ajo kosovare. Ai ndër të tjera tha se kanë premtim të qartë nga Serbia se nuk do të bëjnë ndonjë butavallëk dhe të përfshi ushtrinë apo policinë në Kosovë, kështu që shpresojnë që situata do të jetë nën kontroll tani. Sipas tij Serbia duhet ta bëjë të qartë se nuk do të bëjë përpjekje për dhunë ndaj Kosovës dhe se duhet të ketë ndjekje penale të autorëve të sulmit të 24 shtatorit. Serbia duhet të bëjë pjesën e saj të detyrave ashtu si edhe Kosova ato të vetat. Ndërkohë politikanët duhet të ulin retorikën kurse pjesëmarrësit në ngjarjen e Banjskës nuk do të duhet të cilësoheshin heronj nga Serbia. Këto deklarime për RTK-n i dha Thomas Countryman, ish diplomat i lartë amerikan. Ish ndihmës sekretari amerikan i shtetit Thomas Countryman deklaroi për RTK-n se është e nevojshme të bëhet një hetim i pavarur për ngjarjet në Banjskë. Kjo si pas ti për shkak të qëndrimeve krejtësisht të ndryshme të Kosovës e Serbisë. Për mendimin tim, një hetim i pavarur duhet të udhëhiqet nga EULEX-i, me bashkëpunimin e plot të Beogradit dhe Prishtinës. Është e nevojshme që EULEX-i ta marrë në pyetje Radojqiqin dhe pastaj pas hetimit nëse është e nevojshme të ngrejë akt akuz. Gjithashtu, pjesëmarrësit e asaj ngjarjeje nuk duhet të quheshin më njëherë heronj. Kështu duhet të jetë në çdo shoqëri moderne. Dialogu nuk ka alternativë, deklaron Countryman, duke theksuar se problemi aktual është se të dyja palët nuk dëgjojnë njëra tjetrën. Por shton, ai është koha që të diskutohen çështjet reale në marrëdhëniet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.
Komuniteti ndërkombëtar ka qenë konsistent në theksimin e rrugës së negociatave dhe hapat që duhet ndjekur, duke rikujtuar qëllimin e antarësimit të Serbisë dhe Kosovës si dy shtete moderne multietnike në Bashkimin Evropian. Si pas Countrymen, formimi asociacionit është një angazhim që Kosova e mori 10 vjet më parë, kur u arrit një marrëveshje. It's not easy for Kosovo to fulfill that promise. Nuk është të lehtë për Kosovën ta përmbush atë premtim, por duhet ta bëj. Ka gjithashtu hapa që edhe Serbia duhet të ndërmarrë, por kjo nuk mund të shihet gjithmonë si një transaksion. Unë nuk do të bëj një lëvizje derisa të bëni ju së pari. Të jesh lider do të thotë të punosh në interesin më të mirë të vendit tënd dhe nuk e shalloj në leadershipit që na nevojitet për të ecur përpara. Ish diplomati amerikan vlerëson se lufta në Ukrainë dhe së fundmi në lindjen e mesme nuk do të thotë se situata mes Kosovës dhe Serbisë do të injorohet. Countryman thekson se nuk është në interesin as Serbisë dhe Kosovës që të krijojnë tensione shtesë dhe është në interesin e të dy vendeve që politikanët të zbusin retorikën. Më 23 tetor do të mbahet seanca e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, në cilën do të diskutohet raporti i 6 mujor i sekretarit përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, për punën e misionit OKB-s në Kosovë. Ndonse në këtë seancë do të prezantohet raporti unë mikut, pritet që në fokus të jenë ngjarjet e fundit me theks veçantë agresioni serbis në veri të Kosovës. Pritet që në këtë seancë Kosova të përfaqësohet nga presidenti Avjosa Osmani, kurse Serbia nga presidenti i saj, Aleksandar Vučić. Teksa përgjegjësia për sulmin e 24 shtatorit po drejtohet nga Serbia, ky vend i cili në vazhdimsi ka ndikuar në destabilizimin e situatës në veri të Kosovës, vazhdon të mbetet i pandëshkuar nga Bashkimi Evropian, ndryshe nga Kosova, e cila ende është nën masat e BE-s pas tensioneve të muajve më parë në veri të vendit. Por opozita në Serbi ka kërkuar që masat të mos i vendosen Serbisë, por presidentit Vučić, nga i cili kërkojnë përgjegjësi politike dhe personale. Vendimi për masat e BE-s ndaj Serbisë nuk pritet të zbardhet shpejt. Kështu vlerësojnë njohës në Beograd, të cilët mendojnë se kjo nuk pritet të ndodhë të paktën para vizitës përfaqësuesve të BE-s, SBA-s, Francës, Gjermanisë dhe Italisë në Beograd, e cila është para partë të ndodhë më 21 tetor. Prioritet nuk janë sankcionet, por një plan për të dalë nga këto situatë të komplikuara dhe dramatike. Dhe mendoj se Brukseli po punon për këtë dhe se është politika e Brukselit që mund të lidhet me ardhjen e 5-6 së madhe në fund të tetorit, e cila ndoshta do të sillte një plan të plot për të dalë nga kriza. Brukseli ka porositur se vendosja e masave ndaj Serbisë varet nga bashkëpunimi i saj i plot dhe i pakushtëzuar në hetimin për Banjskën. Presidenti Vučić ka bërë të ditur se akt akuza kundër Milan Radojčićit do të ngrihet pas përfundimit të hetimeve që po zhvillohen, të cilat duhet të tregojnë se nga kanë ardhur parat për armët ilegale dhe mosveprimet në pjesën e sigurisë së ushtrisë. Nëse kjo procedurë do të përgjigjet kërkesave të Brukselit, mbetet për tu parë. Mirë po një pjesë e opinionit thekson se është në interes të qytetarëve të Serbisë që të hetohet Banjska. Ende nuk e kemi dëgjuar pozicionin që mbizotron në BE. Duhet të presim, por si qytetar, para së gjithash, duhet të këmbëngulim që të dihet se çfarë ndodhi, cili grup e kreu saktësisht atë sulm, të identifikohen të gjitha personat që ishin aty, të emrohen autorit, të hetohet arma, kapitali me të cilin është bler, vetëm atëherë mund të krijohet një pamje e përgjithshme, si për ne, ashtu edhe për lideret e BE-s. Ndaj masave të mundshme ka reaguar edhe opozita, e cila ka kërkuar nga përfaqësuesi i lartë Josep Borrell që sankcionet të mos vendosen ndaj Serbisë, por të drejtohen ndaj presidentit të Serbisë, të cilin e konsiderojnë se mban përgjegjësi politike dhe personale. Kryetari i listës serbe Goran Rakić u bëri thirrje autoriteteve të Kosovës që sa më parë të shpallin zgjedhjet për kryetar të rinj dhe asamble komunale në veri. A i tha se kjo parti është e gatshme të marrë pjesë. Për këtë, Rakić tha se si edhe më parë, vendimet politike janë marrë gjithmonë në koordinim me Beogradin. Qëndrimi i tij vjen pas deklarimit të presidentit Serbis Aleksandar Vučić, i cili ju ka bërë thirrje serbëve që të ndërmarrin iniciativa për zgjedhje në 4 komunat veriore. U
Ua përcjell tani të tjera zhvillime të ditës. Gjatë ditës, komisionet e ndryshme parlamentare dështuan të mbanin mbledhjet e përcaktuara. Në disa nuk morën pjesë deputetët e opozitës e në disa të tjera ata të opozitës nuk pranuan të ndryshohen pikat e rendit të ditës. Konkretisht dështoi mbledhja e komisionit për shqyrtim të peticionit të sindikatës së policisë e më vonë edhe ai për buxhet e transfere. Mosardhja e 5 deputetëve të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje në Komisionin për të drejtat e njeriut çoi në dështimin e mbledhjes ku do të shqyrtohej peticioni me nënshkrimet e mbi 5000 punonjësve të policisë së Kosovës. Në fakt me rregullore e kuvendit nuk kemi plotësu kushtën për të mbaj komisionin. Dhe tash unë sepse nuk kemi kvorum, është mbledhje në cilin na veç po dojmë respektu juve edhe medjave. Për shka keni këtu, edhe me dëgju prej juve, do më thonë peticionin që li keni pru të na. Pa kuorum, deputetet e pranishëm dëgjuan kërkesat e sindikatës policisë Kosovës. Një ditë që dikun, ndoshta i ka 10 ditë që ka pasjen i hartuar dhe i përgatitur komplet, dhe nuk ka ecë se cila parti politike, se cila qeveri, fushatën elektorale e ka pas premtim që do të realizoj, do të dërgojnë kuvend këtë lizë, sepse vërtet për policinë e Kosovës është nevojshme dhe asë njëra qeveri dheri me tani, ka qenë premtim edhe i kësaj qeveri. Ju kësha luft që luftën politike të abonin ndë një fush tjetër, jo veç mi policitë Kosovës. Jëmë pa asha që blirë një dy javë të fundit, kretë lufta bodë në korrez të atyune që embrojnë vendin. Pas dite dështoi edhe mbledhja e Komisionit për buxhet, punë dhe transfere, ku do të raportonte Ministri i Financave Hekuran Murati, lidhur me kompenzimin e dëmëve të shkaktuara nga vërshimet. Komisionit ju deshën një orë që ta bëjnë kuorumin për të filluar mbledhjen, por opozita nuk mori pjesë në votim për ndryshim të rendit të pikave për diskutim, duke i pamundësuar Ministrit Murati raportimin para deputetve. A ka vota kundër? A ka abstenime? E në anën tjetër dështoi përsëri konstituimi i Komisionit Hetimor Parlamentar për procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore, keqpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore nëpërmjet kualifikimit të procedurës si sekret shtetëror për furnizime të tilla. Shkak ishte bojkoti i mbledhjes nga ana e deputetëve të vetëvendosjes. Për të katërtën herë me radhë ka dështuar konstituimi Komisionit Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore. Kjo pasi deputetet e Lëvizjes Vetëvendosje nuk morën pjesë në mbledhjen e ftuar për konstituimin e këtij komisioni. Deputetet nga opozita thanë se është i papranueshëm bojkoti nga ana e majorancës. Kjo ka vetëm një shpjegim. Ata janë thjesht duke u munduar që të ikin të vërtetës për keqpërdorimet në Ministrinë e Industrisë në lidhje me rezervat shtetërore. Kjo po duket sepse ka urdhrin, e kanë urdhrin prej Albin Kurtit, se momentalisht, jo tash, po për herë ka qenë që edhe rezervat kur zblehen nuk do më thonë me qenë sekret, po vendi kur ruhun duhet me qenë sekret. E gjithë ajo farsë e votimit në seancë plenare ka qenë mbi idenë që do ta sabotojnë në kuvend. Nëse vazhdojnë prap me mos dëgjushmëri që është legjitime apo bojkotin komplet të kërkesave të opozitës, unë mendoj që atërë vendit duhet të shkojnë në zgjedhje. Ideja për një komision hetimor lidhur me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezervat shtetërore, keqpërdorimet dhe abuzimet e mundshme me rezervat shtetërore është iniciuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Kuvendi ka votuar për themelimin e komisionit hetimor parlamentar për rezervat shtetërore me 69 vota për, me 21 shtator, pas skandalit me furnizimin me rezerva shtetërore, ku dyshohet se është përfshir Ministria Industrisë, Rozeta Hajdari, biznesmeni Ridvan Muharemi dhe disa zyrtar të tjerë. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës përmes një konference për media ka shprehur shqetësimin e saj për siç thot
Bojkotin që shumica parlamentare po i bën opozitës si në seanca plenare, po ashtu edhe në komisione parlamentare. AK ka potencuar se kjo parti opozitare i ka votuar të gjitha marrëveshjet ndërkombëtare të cilat janë në dobit qytetarëve. Alianca për ardhmërinë e Kosovës kritikoi ekzekutivin për mos përgjigjet në pyetjet parlamentare të opozitës gjatë seancave plenare e komisioneve parlamentare. Palekaj i AK-s ka thënë se qëndrimi i majorancës për të bojkotuar të gjitha kërkesat e opozitës është i parësyshëm. Praktika parlamentare nuk ka ndodhur që majoranca apo shumica të bojkotoj seancat parlamentare e sidomos edhe komisione. Ne po na marrin vetëm drejt tonë që e kemi demokratik. Lekaj tha se alianca i ka mbështetur marrëveshjet ndërkombëtare dhe ligjet që janë në dobi të qytetarëve. E kemi përkrahur edhe marrëveshjen e Brukselit dhe të Ohrit, kemi përkrahur gjitha qëndrimet e qeverisë të Kosovës që kanë shkuar në favor të sovranitetit, shtrirë sovranitetit dhe mbrojtjes e integritetit të Republikës Kosovës. Lekaj është zotuar se alianca qëndron fort në kërkesat e qytetarëve dhe organeve të sigurisë. Janë dhënë fjalët përfundimtare në rastin ndaj ministres industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë Rozeta Hajdari, lidhur me aksidentin e shkaktuar në prill 2021, ku ishte lënduar një fëmijë. Seanca ishte mbyllur, por pas përfundimit të saj, avokati i ministres Hajdari, Shemsi Bunjaku, tha se nuk dëshiron të deklarohet as ai dhe as klientja e tij. Ndërkaq, avokati i palës së dëmtuar, Florim Shefqeti, tha se ministri Hajdari ka ndryshuar deklaratën e saj. E ndjekim në vazhdim një deklaratë të tij. Pandehura ka bërë ndryshimin e deklaratës në tërsi, nga fakti që fillimisht kishte deklaruar që ka parë dy fëmijë duke dalë nga marketi, tani më ka ndryshuar dhe thotë ju nuk kam parë dhe kam po vetëm në momentin e goditjes. Normalisht kemë qëllimet e mbrojtjes së saj si drejt ligjore, por që ne kemi kërkuar nga gjykata që të mos i fal besimin sepse ka kundërthënie. Kemi propozuar në fjalën përfundimtare që ndaj të njëjtës të shqiptohet masa e ndalimit të drejtimit të automjetit dhe marrja tërheqja e mjetit të respektivisht patentë shoferit. Do të ndrojmë tani temë. Ministria e Infrastrukturës shpalli sot njoftimin për kontrat për ndërtimin e projektit rrugor në segmentin Prizren-Tetov. Vlera e parashikuar e projektit është 35 milion euro, bazuar në dosjen e tenderit publikuar në platformën shtetërore të prokurimit publik. Ndërkohë, pas 4 vjetësh ka nisur projekti asfaltimit të rrugës Dragash-Brod. Ky është projekti i Ministrisë së Infrastrukturës që ka kushtuar mbi 2.5 milion euro dhe përfundon para sezonit të turizmit dimror. Që nga viti 2018, rruga Dragash-Brod ishte në gjendje shumë të keqe. Vizitorët dhe taksistët thonë se e kishin të vështirë të vizitonin këto pjesë të bukura të natyrës. Por më në fund, këti problemi po i vjen fundi. Rrugën shumë mirë, për vjen shumë mirë që një të rrugullu, se vi shpesht të më skim, edhe jom shumë i gëzushëm, po. Kemi besuar se do të bëhet, por më e vështirë ishte për njerëzit se frekuentonin shpesh këtë rrugë. Banorët pritën gati 5 vjet, por tani janë të kënaqur se puna për asfaltimin e rrugës ka filluar. Nuk mund është vozit e shpejt, i kemi dëmtuar makinat, ka shumë gropa, guret binin, dërsa tani është sanuar problemi. 30 minuta është kjo rrugë momentalisht. Ishte vështirë të vozitësh, por edhe për makinat ishte keq. Po presim të kryhen punimet, sepse ka 4 vite që është duke u punuar. Normalisht që kam e qenë më mirë, por duhet patur kujdes. Rruga po zgjerohet dhe do të vozitin më shpejt. Tashmë rruga është mirë e shtruar. S'kemi çka themi. Përpara ishte më shumë gropa, sidomos kur ishte dimër, ishte shumë vështirë për të çarkulluar. Drejtori i urbanizmit në këtë komunë, Bean Haxhi Hasan, thotë se mbi 10 kilometra të këtij segmenti rrugor do të asfaltohen para sezonit dimror.
Para disa ditësh ka nis asfaltimi i rrugës Brod-Dragash ose Dragash-Brod, një gjatësi prej 10 km. Ky projekt është planifikuar nga viti 2018, por për shkak të rrethanave të njohura, firma nuk ka punuar. Ky projekt ka vlerën prej 2.5 milion dhe financohet nga Ministria e Infrastrukturës. Sipas deklarimeve të operatorit ekonomik, rruga do të përfundoj pa nisur sezonin dimror. Mungesa infrastrukturës rrugore në këtë rrugë ka bërë që edhe numri vizitorëve të ishte më i vogël këtë verë në këto vende turistike, thonë përfaqësuesit e bizneseve. Ministri i Financave Kuran Murati dhe drejtori Bankës Botërore për Kosovë, Massimiliano Paolucci, nënshkruan grantin për projektin përmirësimi dhe rehabilitimi i sistemeve të ujitjes në vlerë prej 9.15 milion eurosh. Projekti synon rritjen e eficiencës në shfrytëzimin e ujit dhe rritjen e rendimentit bujqësor në komunën e Gjakovës, Prizrenit dhe Rauvecit. Gjithashtu synohet rehabilitimi dhe modernizimi i skemës ujitjes Radoniqi Dugagjini, që renditet ndër investimet prioritare të identifikuara në masterplanin për sektorin e ujitjes në Kosovë. Guvernatori i Bankës Qendrore, Ahmet Ismaili, dhe zëvendës presidenti i Bankës Botërore kanë nënshkruar marrëveshje për antarësimin e BÇK-s në programin e partneritetit për këshillimin dhe menaxhimin e rezervave me thesarin e Bankës Botërore. Guvernatori Ismaili tha se kjo marrëveshje do t'i mundësoj BÇK-s që të përfitojë nga ekspertiza e Bankës Botërore dhe të fuqizojë kapacitetet e saj në menaxhimin e mjeteve dhe rezervave. Zëvendës presidenti Gjorgjo Familjar, që një herë është edhe drejtori i thesarit, mirëpriti antarësimin e Kosovës në programin RAMP. Me investim të Ministrisë së Shëndetësisë prej 2.5 milion euro, do të ndërtohet qendra kryesore mjekësisë familjare në Ferizaj. I pranishëm në vendosjen e gur themelit ishte edhe ministri Arben Vitia, i cili deklaroi se këtë komunë e presin edhe shumë investime të tjera. Në Ferizaj u vendos gur themeli për ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare, e cila do të ketë njësi përfaqe prej 5.000 metrave katror dhe do të jetë një ndër më modernët në Kosovë. Është bërë plani veprimit për ndërtimin e spitalit. Si pas këti planit veprimit, viti 2026 do të gjej qytetin e Ferizajt me një spital, po ashtu që do tjetë nga spitalit më modern në gjithë Republikën e Kosovës. Drejtuesit e komunës së Ferizajt e thanë se realizimi i projektit është shumë i rëndësishëm për shëndetësinë primare në këtë komunë. Ajo që ofron mbi gjithë është hapësira që ka gjithë përfshirje të gjitha shërbimeve që do të jenë të akomoduara në kodrat të këtij objekti. Është tërefishi i hapësirës nga objekti i vjetër i qendrës kryesore të mjekësisë familjare. Realizimi i projektit do të jetë 2-vjeçar dhe do të kushtojë rreth 2.5 milion euro. Për të katërtën herë, specializantët protestuan përpara Ministrisë së Shëndetësisë. Ata kërkojnë kompensimin e orëve të kujdestarisë dhe heqjen e detyrimit që të paguajnë nga 500 euro për vitin e shkollimit specialistik. Nga Ministria e Shëndetësisë japi një shpjegim për këtë situatë. U pajtuan që bashkë të hyjnë në Ministrinë e Shëndetësisë me qëllim që ministrin ta presin në zyrë, por specializantët u ndaluan nga policia. Ky grup i specializantëve protestoi në ditën e katërt për mospagesën e kujdestarive, para që nuk i kanë marrë nga muaji i shkurt, si dhe kundër detyrimit për të paguar vitin e shkollimit specialistik prej 500 eurosh. Por me ta foli sekretari i Ministrisë së Shëndetësisë Naim Bardiçi, fjalët e të cilët i përcolli përfaqësuesi i Këshillit të Specializantëve. Sekretari ndër tjera si kundër argument ndaj kërkesave tona, thatë që ju mundi me përgjdo pa drejtësi që me ndoni që në është bën nga Ministria neve, atyre thë ju mundi me anku të gjykatat, të zyra përkorimit për gjithë që me kështë më radhë, na i respektojmë gjykatat qeverisë përmëndoj të republikës tonë ku jetojmë, mirë po, ne nuk kemi njërës eksperta ligjore, ne nuk kemi avokata, ne jemi specializant. Njëri prej tyre, ta se nga sekretari, morën edhe kërcënime. Na ka kërkështë nuk se po dolin protesta, edhe si jemi lanin të mundës.
Po ashtu, sekretori i përgjithshëm, bje kancën edhe mediat, a i tha sepse nuk jeni në vendin tonë të punës, na i të reguam se prej 10 bedenim dhe të shkua pauzës, dhe këtë kote pauzës e shfrytojnë për të drejtat tona. 0-0 centi kam për këtë kujdesarit e mbajtur, sidomos të ndrimet e natës që është pa logjike dhe jashtë çdo ligje dhe çdo norme. Ministria e Shëndetësisë në një përgjigje me shkrim për ATK-n deklaroi se nuk është parapar kompenzimi i dy kujdestarive për specializantët. Sipas këtij dikastiri, specializantët me rastin e nënshkrimit të kontratave të shkollimit specialistik nuk është parapar kompenzimi i dy kujdestarive, por vetëm përmbushja e orëve të përcaktuara për specializantin. Me qëllim të adresimit të pagesës së kujdestarive, Ministri i Shëndetësisë ka nxjerrë vendim për kompenzim, por kjo çështje do të rregullohet me kontratë, ku edhe janë në fazën e fundit të përgatitjes në mënyrë që të krijohet baza ligjore për kompenzim të kujdestarive të mbajtura. Protesta e specializantëve përfundoi e qetë, mirë po u paralajmërua se nga java ardhshme ato do të intensifikohen. Në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve u mbajt konferencë shkencore me titull Konferenca e ambasadorëve në Londër dhe shqiptarët. Në këtë konferencë folën historianë e akademik të ndryshëm nga Kosova e Shqipëria. Në këtë konferencë shkencore u fol për ndarjen historike që u bë në konferencën e Londrës, të trojeve shqiptare dhe aneksimin dhe ndarjen e Kosovës. Vitin 1910-1913 për bën një harë kohor shumë të rëndësishëm dhe përcaktues për fatin historike dhe për perspektiven e popullit shqiptar. Një nga problematikat më mëdhaja të konferencës ishte vetë koha ku është zhvillua konferenca e Londrës. Kjo lidhet me procesin historik të lëvizjes kombëtare shqiptare, zgjimin kombëtar të shqiptarëve. Sa për këtë kufive, konferenca kreu një padrejti të madhe historike në dëm të kombit shqiptar. Ajo nuk përfillit të drejtat themelore të shtetit të ri shqiptar, brenda kufive të ti u përfshin më pak se gjysme trojeve shqiptare, dhe sa jashtë kufive ngelin Kosova, Macedonia Perëndimore, Qamëria, Ulqini, Tivari, Plava, Jugucia dhe viset tjeret banuna me shumit shqiptare. Në këtë konferencë, folën historianë akademik të ndryshëm nga të dy anët e kufirit. Shkojmë tani zhvillimet kryesore nga bota. Të paktën 5 palestinez janë vrarë nga zjarri izraelit në Bregun Perëndimor gjatë mitingjeve në solidaritet me Gazën e goditur nga lufta, tha kështu të premten Ministria Palestineze e Shëndetësisë. Më parë ushtria izraelite pranoi se do të duajë kohë që palestinezët të ndiqnin urdhrat e saj për të evakuuar Gazën veriore, por nuk konfirmoi një raport OKB-s se kishte caktuar një afat 24 orësh. Të paktën 5 palestinez janë vrarë nga zjarri izraelit në Bregun Perëndimor gjatë mitingjeve në solidaritet me Gazën e goditur nga lufta, tha Ministria Palestineze e Shëndetësisë. Në anën tjetër, sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin tha se luftëtarët e Hamasit e quan të keqë në një nivel tjetër nga xhihadistët e grupit të shtetit islamik, ndërsa ai premtoi mbështetje për Izraelin. Në përballje me ISIS-in, u ndjeva sikur po e shikonim të keqën në sy. Ishte vërtet e keqe, u tha Austin gazetarëve pas bisedimeve me homologun e tij izraelit, duke përdorur një akronim tjetër për shtetin islamik. Austin është zyrtari i dytë i nivelit të lartë amerikan i dërguar nga presidenti Joe Biden që vizitoi Izraelin në 2 ditë pas sekretarit të shtetit Antony Blinken. Ndërkohë Izraeli mbështet krijimin e zonave të sigurta për civilet në rripin e Gazës përpara një ofenzive të madhe të pritshme, ka thënë një zyrtari i lartë amerikan për medie. E kryeministri Rishi Sunak tha se Britania ishte në përputhje me pikpamjen e Shteteve të Bashkuara se Izraeli duhet të marrë masa paraprake për të mbrojtur civilet në Gaza, pasi ushtria izraelite bëri thirrje që më shumë se 1 milion njerëz të zhvendosen. Në anën tjetër, ministri i jashtëm i Kinës tha të premten se mënyra e duhur për të zgjidhur konfliktin izraelito-palestinez ishte avancimi i zgjidhjes me dy shtete dhe rifillimi i bisedimeve të paqes sa më shpejt të jetë mundur. Nga Vatikani mësohet se e kanë vendosur prioritet të bëjnë lirimin e pengjeve të mbajtura nga Hamasi dhe se janë të gatshëm për çdo ndërmjetësim të nevojshëm. Ndërkohë që i dërguari palestinez në Japoni i është lutur Japonisë të ndihmojë dhe të mbajë neutralitetin.
Në orët e vona, sipas mediave, është deklaruar dhe zëvendës shefi i Hezbollahut se grupi mbështetur nga Irani ishte gati për konfrontim kundër Izraelit pavarësisht se fuqitë e huaja u kërkojnë atyre të qëndrojnë me një anë. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror lajmesh, të nderuar teleshikues, ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.